veçimi i Allahut me adhurim, që njeriu gjithë adhurimin dhe gjithë fenë t'ia drejtojë vetëm Allahut dhe të gjitha veprat t'i bëjë vetëm për Allahun subhanahu wa taala, pa i shoqëruar atij në këtë adhurim askënd. Domethënë që mos i lutet askujt, mos shpresoj, domethënë te askush përveç se tek Allahu, mos i mbështetet askujt përveç Allahut, mos kërkoj furnizim ose fëmijë ose shërim ose largim të këqijave prej askujt përveç prej Allahut subhanahu wa taala. Kjo është pjesë e besimit në Allahun. Dhe Allahu ka thënë: "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din." Domethënë nuk ishin urdhëruar për asgjë tjetër përveç se që ta adhurojnë Allahun me përkushtim të pastër dhe të plotë të gjithë fesë vetëm atij. Dhe ka thënë: "Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a." Adhuroni Allahun dhe mos i shoqëroni atij asgjë në adhurim. Dhe për këtë Allahu i ka dërguar të gjithë pejgamberët dhe për këtë çështje i ka zbritur librat. Ka thënë Allahu: "Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut." Pra, kemi dërguar të secili umet një të dërguar që t'ju thotë: adhuroni Allahun dhe largohuni taghutit. Dhe në ajetet shumta. Pra, qëllimi i zbritjes së Kuranit dhe qëllimi i zbritjes së librave të tjerë dhe qëllimi i dërgimit të gjithë pejgamberëve është që t'u mësojnë njerëzve besimin në Allahun përgjithësi dhe në veçanti veçimin e Allahut me adhurim.